Gjenti ka një lidi, qka ma dhore? Do Marokën. Zonja dhe zotrin, e ke marmo. Zonja dhe zotrin, Gjentian Zeneri ka premierën e filmit të ti të fundit. Tashti, ku janë këto më? Ku janë këto më? Ku janë këto më? Ku janë? Orë Mali! Orë ma... O Albano! Po ku je? O Al... Ermali! Ermali, Albano, amë Ermal, o Ermal, pa hajtë amë Ermal, po një premier ka shoku jot, një film bën shoku jot. O më bëf shku, të bëf shak kurban, që të bësh ti, u bërë ti aktor. Pa hajtë të lutën të shi, që shi po tyje, më tje keqme. A kishim lënë orën 8, është ora 8 e 20, jemi akoma këtu. Direkt! Ku shi ka biletat? Ku kam biletat, më në burë? Si... O Juli! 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 Hamë Juli, hamë Juli, hamë Juli, hamë Juli. A, po krifesh të ti? Po krifesh të. Po mos i lajë dhëmbë tre herë në ditë, o Juli. O Juli, kam premierën e filmit, të lutem, hajde tashi, që shkë mua betë. Albano, po shkoni paftuar, e gjithë të pastruar. Ju kam vesh, ju kam vesh si zotri, ju kam përnotuar me limuzina, me gjëra, me kostume. Disa, punët e gjentit janë më të rëndësishme se punët e tua, lëri ato. Albano, ty s'kam ftu fare. Shu që t'jemi qatë. Hajde shvej, ku është kjo Lisa? Lisa! O Lisa voj! Lisa voj! Lisa voj! Hamore Genti, hamore Genti. Po erdha o Genti se po ja thoj. Po çfarë thot, po un kam premierë e filmit të thu thoj. Po po për ta pa njerëzit po ikim se kur Los biletos. Genti. Ha? Biletat moj. Xhoda, nuk je i prerë për përgjegjësi të mëdha. Po Xhodës, mo Xhodë, Xhodës nuk i le dot një buburrec për ta mbajtur. Ku jesh, ku është ky Xhoda? O Xhoda. Albano, do më lësh radhë vëllai? Po është. Un shkoj nominat për Oscar më. Amra fika. Më fal për vonesën se isha deri në Kuçov. Ha? Po ti qa t'eshe në Kuçov, mon? Në Kuçov jepen premierat botrore. Oh? Po, mon, është James Bond i kardal Pacino i ftum. A jenë të rezi, mon, burë, mes Tiranës, ju ka për nëtu limuzin, mon, burë, dhe mon, shkam Kuçov, shkam James Bondi, mon, burë. Po, mur, James Bondi, vjek e maja kishtit, mon, qot. E di edhe, mon. Po, t'lutem shumë, t'am shumë, t'am shumë, ju lutem. Biljeta t'va. Dijo. Qa ke? Bje këtu. Ashtu shakator. Ashtu Moris, për nga apartamentit. Hajde, hajde. O Genti, Genti. Albano, nuk të kam ftuar, Albano. Mirë, e di që më ke ftuar. Do t'i direkt. Mirë, e gjoni tashi. E di që më ke ftuar, po mirë i kam flokët unë që si pa ftuar që të vime. Albano, je shumë mirë, hajde më hajtë. Zhytja. Ju lutem, se atje janë gjithë asat e kine masë. Sjellu një si njerëz, mos i sjellni si kafsh. Mos i fusni kishta bund njëri tjetrit. Fanta, do të bëni ato gjëra. Genti, mund të hyj me ty që të shkosh pak tapetin. Faleminderit. As fantat. Orda, hajde edhe ti se kush të duron pastaj. Xhoda. Junamo, Junamo. Hamor Mali, bli dhe dorën, bli dhe dorën, bli dhe dorën. Xhoda, hajde. Okej. Ha, ku jam këtu? Karrikja 3. Ha? Karrikja 3. Çu, çfarë është kjo mëse të lexoj? Kenti po. Karrik Hamor Mali. Karrikja 3 prej aneja. Treshi më kur mes, mes, mes. Po janë 6 më këtu. Po ti ishin 5 është mes, janë 6. 1 2 3. Ullu në mes të dy karikeve. Ne regullojmë i më vonë. Tashi, a qëkoj më mirë të treshi për i këtej? Që qëkoj të treshi për andej, mos të qëkoj e rrë. Bravo, veti bën ushtrimet e matematikës, bravo. Hajë. Jo 2012 është numër karrika po vitit. Si unë i mirë se janë gjithë regjizorat, janë gjithë njërë. Po nashojnë, Genti, më la. Po nashojnë, po në thonë. Pani, si e. Jam me këtë, jam Fati, qkemi. Urdëroni. Urdëroni. Jam me këtë djalin, po nuk tregon. Hajde ne. Fani. Kujdes! Ermal, ne njifemi më falni neve që. Ah! Ja. Hajde ma du kalo më burë se të lojtë filmin. Hajde dhe ti. Gente, nuk bën mirë që ule ljarë, këtë du të marrën dhe të ti. Ju lutem, përqendroni, ju lutem. I, këtu të shofa të gjo. Po, të shita, jetë të biljetën apo të mbaj dhe në fund? Mbaj se mund të të ngrejnë. Gento! Lale ke emri Genti e? Jo, po tharë se po flisë që mua. E, thira o Genti, po pra po më pe mu këtej, dhe tharë se po më flisë që mua. Pse ne ka e nervat të shi? Kështu ka e nervat? Po ti po më ka e nervat më të shi? Kështu ka e nervat të shi? Kështu ka e Lam nam, ë? Vini tani. Se janë gjithë regjizorët, gjithë kina asët. Ske vajti, s'po s'kush të mpyta me të flokët e kësaj tukë që është këtu. O Genti. O Genti. O Genti! A mori Julia, ha? Kur fillon filmi? Albano. Ma thiri që Genti. A ta për
bëni, se nuk i them do tër mali, se nuk flas. Nga që kam skenën kryesore dhe më të rëndësishme të filmit dhe dua ta shijoj se gjithë to do vendosin për çmim për mua. Okay, mu merri çik me këto. E ti pse? Do blij një automatik në treg të zi edhe po gjithë to. Një pyetje kam, një pyetje kam. Po pse flisni me Zotulin se s'ka fillu filmi akoma? Aha. Ama jull ma mpurma, nuk e kam ty. Po kenti. Po kenti, ore. Po kenti, pa shuku kenti. Po të kena kenti. Po kenti, pa një sekund. A, Mirja. Ta shuku në filmi, Malini, ta shuku këndrit. Filmi ka filluar dhe kanë kaluar 10 minuta. Po kenti. Kenti, kenti. Kur del ti? Tashi, tashi, do tal, tashi. Ja, ja, Kenti, ti ja i të plerat? Jo, jo, tashtë. Pas 30 minutash film. O, Kento, mos jeti a i që është mes atyre 2700 vjetë. Nuk është Kenti a që topët. Mbas 70 minutave. Do tali skena, dhe qa skena kam papara. Mbas 110 minutave. Kento. Kento. O Kento. Tonjen duke të kalume me vrap. Ja. Ja, ta shi total, ta shi. Pas 200 minutave. Tashtia, disa skene bukurës, eshe më papar. Kendo. 298 minuta. O Kenti! Mron! Lisa, me që kemi ty javë të përba. A kam në i shansë me ty unë? Përdra? E, o quna? Pas 388 minutave film. O Kenti! Kur del të këfimi të e? Do dal. Ta që ti bërë me ferimet keshen motra. Ola, në falë, kisha i pytje. A lu me gjithme ke këtë filmi ti? Po, kam një skenë shumë të bërë. Kemi ka të kene madhë. Bas 698 minutave. Nuk e besoj do që bleva fustan të rigeti, ha? Se sa në grëmë më burë pasë të vishim të? O Kento. O Kento. A, qi. Baj. Mbaroj. Bravo, Gimi! Pas të titrat nuk ishe më burë. Ishe parë. Qa thoni, mama? Po nuk isha ske... Unë isha personajë i më rëndësishëm, mama. Kuma? E pare, ke parësysh ku erdi Beni që tha, ej, unë pyt Viktori. Po. Unë isha Viktori. Ikoj ti Viktori, ti Viktori. Ikoj ti Viktori, ti Viktori. Po pse më, kjo është për çmim, mor, është për çmim. Ora pse uni sikur të pushkatojmë gjithë. Tani do bëjmë një blok reklamash. Mirë, do bëjmë një blok reklamash. Për shumë, Ermal, më duhet një reklam për Vajnë. Për qa? Për Vajnë.
Marr motën. Vaj lule dielli apo vaj lule dielli? Për të vaj këtu më. A ju ka ndodhur ndonjëherë t'ju mbaroj vaj krejt papritur? Hë? E pra, ja ku ju mundsojm vajin ton të ri. Jo vetëm kaq. Por për 400.000 lek. Juve përveç vajit do të merrni falas dhe shishen e vajit. Wow! Por nuk mbaron këtu miq. Të dashur miq, nuk mbaron këtu. Përveç shishes së vajit dhe vajit, ne ju japim falas dhe tapën! Të gjitha këto! Vaj, shisha vaj, tapa! Vetëm për 400.000! Mirë, Ermal, qetësohu, qetësohu, Ermal. Qetësohu, Ermal. Mos them që edhe shë edhe kjo e të barna, që shë... edhe etiketën, miq, për 20.000 lek ekstra keni dhe etiketën e vajt. Se arove, Ermal, ke dhe etiketën. Mirë, kënë tjetë, dua një reklam për një tjetër mjet guzhine. Okej. Okay. Të dëruar miq, të dëruar teleshikues, a jeni të lodhur nga jeta përditshme kuzhinë, nga jeta një shtëpiake të dëshpëruar? A jeni të mërzitur sepse keni gjalpin dhe nuk dini me çfarë ta shtroni në bukë? Përpiqeni, keni bukën përpara. Përpiquni ta shtroni gjalpin dhe nuk e realizoni dot, nuk e realizoni dot. Sa herë keni dashur, sa herë keni dashur që të merrni një kokër mollë keni uri dhe nuk e hani dot. Tentoni ta prisni, por nuk pritet dot. Tentoni ta prisni, por nuk pritet dot. Zojë zotrin, tentoni ta prisni dhe nuk pritet dot. Zoja zotrin, zgjidhja ka ardhur. Me 600.000 lekë të vjetra, me vetëm 600.000 lekë të vjetra, ne ju ofrojmë këtë. Tehun e thikës. Dhe falas për 20 telefonuesit e parë, do vi dhe do reza. Zonja dhe zotrin, jeta juaj do ndryshoj, ju nuk do t'jeni më një shtëpiake dëshpëruar. Ju mund t'a prisni me lehtësi të mrekullueshme mollën, të hani një mollë dhe të freskoheni. Në qovë se telefononi tani. Në qovë se telefononi tani, të dashur të lishikues. Thika vjenë mprehur dhe e larë. Telefononi tani. Sali, kiste sali? 600.000 lek. Albano, Albano, dua një reklam për një ndërmjetët që gjendet në salon. A mos më zhidhë mua. Nuk jem mjetë. Nuk jem mjetë. Bëjmë me këshu. Ta bëj një reklame këtë? Atere, zonja dhe zonja, dhe zotrin, dhe qunat dhe vegjil, ti aty, shpusho. Sa e keni kaluar rrugës, në blok, në trekënç, në rethor, në këto vëndet shu që ka lokale, dhe keni par nga këto rrugës, dhe keni vrar mëndjen, qëfar është kjo? E pra, ne, përveç që ja u shesim, edhe ja u tregojmë se qëfar është, kjo mund të përdoret për këtë këshu. Fa, ulesh, zjerë telefonin, alo, mirë mbrëma, edhe në qovë se telefononi 100 të parët, ne do ju mundësojmë që të vëni dhe këmën tjetër këshu. Për shëmë, madje, madje, bëhe pra ta 20 mas 100 të parëve, do japim kariken me 4 këmë. Vy keni nga ne, jo me 2 falja, se me 2 mund të bjesë të rëzojsh, apë shkafë edhe spitaj, me në madaru gjendës. Por, da me me 4 kariken. E kupton, va, qa shikon vi? Kariken, kariken vë ullës, është e mirë, shumë, mërë. E okej, okay, një objekt i papar karigja. Julie, si mund të hapim patatinën? Po, ti po hapim edhe patatinën. Si kishe ti? Patatina moçë. Si mund të hajm? Hapi. Të nderuar zonja dhe sotri, sa herë keni tentuar të hapni këto patatina? Por ti hapur kështu, kështu. O Zot, nuk po i hap dot. Pse s'hapen këto patatina me një dorë? O Zot i madh, neve. Pse dreshin qeshni? Ne ju vëmë për thjesht 1.357.000 lek në dispozicion dorën tjetër. Dhe pasaj duke zgjatur kishtat e kapim dhe... Voilà! Por, për 20 të parët, mund t'ju ofrojmë dhe këtë dorë që fut në gojë patatinën e parë. Ju farë të... Atere, Genti, më dëgjoj me vëmendje. Po. Ata të cilët lexojnë gazetat kanë nevojë për një ndihmë. Çfarë produkti mund t'i ofrojmë atyre?
Zonja dhe zotrin. Jeni tipa që shkoni në bibliotek. Jeni tipa që lexoni shtypin e përditshëm. E di që jeta është shumë e vështirë për ju. E di që ju kap sikleti, djersiteni, ju vjen turp nga të tjerët sepse nuk dini si të ktheheni faqen tjetër. Por zonja dhe zotrin, zgjidhja erdhi. Sepse ne, bashkë me shtypin e ditës, nëse ju prenotoni, ju sjellim në shtëpi Julin, i cili do të bëjë të mundur që gjithmonë gishti juaj të jetë në pështym për të kthyer faqe tjetër. Shikoni sa lehtë që është. Dhe nuk mbaron, nuk mbaron, nuk mbaron. Në që doni të shikoni një album fotografi që ka fletet e trasha dhe si adili tot. Bravo, nuk mbaron, nuk mbaron, nuk mbaron zonja dhe zotrin. Zonja dhe zotrin. Keni shkuar zonja dhe zotrin. Zonja dhe zotrin, zonja dhe zotrin. Zonja dhe zotrin, keni shkuar tek posta. Ti çoni të dashurës tuaj një letër, një zarf dhe ndjeni siklet. Dhe ju skuqeni. Dhe ju vjen turp nga arktarja. Por me Julin pran, çdo gjë do jetë shumë e thjeshtë. Dhe vendosni pullën e postës. Zonja dhe zotrin, telefononi tani dhe Julin mund ta merrni në shtëpi për vetëm 2 milion lek. Dhe ç'është më rëndësishmja? Ç'është më rëndësishmja? Sa herë ju bëhet ekrani celularit në gishta. Dhe Juli është kudo pran jush. Telefononi tani dhe mund ta merrni falas. Albano, jetojmë në kohë krize. Jetojmë në kohë krize. Një reklam. Turin fal. Po. Juli në këtë numër që është llapist. Ermal, lëre kakin, lëre kakin. Po shijoja këtë më. Mos e shijo. Mirë, Albano. Urdhro. Ti do bësh një reklam në kohë krize. Okej. Okay. Hajde pa bëjmë. Sa më një mirë. Pak poshtë e ke fillu reklamë. Shdo. Ju ka ndodhur në njerë të ngeleni pa lekë. Ju ka ndodhur në njerë që të doni të blini diçka, po s'keni kokër leku në gjep të paguani. Ju ka ndodhur që kërkoj gruaja lekë, por s'keni shtjepni, s'keni kokër leku me vete. Për vetëm 19.900 lekë, mund të them diçka magjike që ju shpëton nga halli. Nuk keni të vetmit. Më ka ndodhur dhe mua. Sa e që s'keni lek? Ju gjatë aty. Kur s'ke lek? Më merë mua në telefon. E unë të them, s'ka problem, se më ka ndodhur dhe mua. E ti fam të shlirohesh. Ose ti quni aty. Kure dasu ato tisa dhe një cappuccino. E ti s'ke lek, e vetë 500 lek. Ka dhe mama në vjetë ashtë bjurek. Fam për merë mua në telefon. Për vetëm 199 lek. E unë them, mos të mërzit, më ka ndodhur dhe mua. Ti aty, ose ti le, ti aty. Sa e që ashtu këshu, fam për telefon, më ka ndodhur dhe mua. Tani, ju lutem shumë. Qa do të mund, kur ju të merë një telefon, më ka ndodhur dhe... Ti pusho, më s'foj. Mirë pasi, vetëm 199.000 lekë të vjetra. Zonja dhe zotri, ose më mirë, vetëm zotri, largohu qik, lutëm. Ju kanë zjerë në një gruaja jashtë? Më pëse ke njeni, ju kanë zjerë gruaja jashtë, gjithë dhe përqa. A, më pëse bërë një shumë më burë. Qyqja si marë... Po, okej. Okay. Firma jonë ju ofronë këto kartona për të fjetur në rrugë. Shikojeni. Po sa lekë shkon? Shikojeni të dashur zonja dhe zotëri. Bukur. Dhe nëse telefononi tani, ju ofrojmë kartonin me ajrosje. Dhe që ju të mos mbani era kputç. Jo. Ju lutem, e lamë mbëlsirën për në fund. E lamë mbëlsirën për në fund sepse kompania jon ka sjell. Po. Dyshekun magjik. U po, direkt. Dyshekun magjik. Dysheku i mrekullueshëm. Dysheku i Aladinit. Dysheku që bën 1001 mrekulli, zonja dhe zotrin. Dhe është me një çmim komplet të pranueshëm. Vetëm 3000 euro. 3000 euro të vogla, të cilët ju s'po dini ku t'i çoni, mund të merrni këtë dyshek. Të cilin ju mund ta përdorni për shumë gjëra të dashur. Sa herë ka rastisur që ju kanë njerëz në shtëpi, miq, të afërm, kushuni, halla, teze, çuna xhaje, shok të dajës, dhe s'keni ditur ku t'i vini të flin. Me këtë dyshek, të cilin mund ta përdorni për të fjetur? Po. Mund ta përdorni, por edhe si mur ndarës, si mur ndarës, ju lutem. Si mur ndarës. Okej. Okay. Ja, është si mur ndarës. Një Albano,
Por pasur intimitetin tuaj, dhe kalata është me një lëvizje, fare të vogël, kthehet përsëri dyshek. Po. Ua. Fap. Është dyshek i tmerrshëm, fare më. A keni dashur ndonjëherë me shokun tuaj të ngushtë të bëni një xhiro me motor dhe nuk e bëni dot? Ja. Me dyshekun ton mund të bëni xhiro me motor nëpër bllok, ta ngrihni motorin në rrotë të parë sa t'ju doj qefi. Ju lutem, dy shok të ngushtë. Dhe kalata është me një lëvizje, kthehet përsëri në dyshek. Atoni t'i aktoni fëmijët, kanë festën e ditëlindjes fëmijët dhe nuk kanë një poni të vogël, një poni të vogël në caktuar. Dhe ky dyshek bëhet poni. Ja djali im 5 vjeç, që po ardhet me ponin e tij. Mjaft. Zonja dhe zotrin. Mjaft. E bëno, zonja dhe zotrin. E bëri ponin. Me një lëvizje bëhet përsëri dyshek. Dëshironi të jeni të fortë, të jeni të fuqishëm. Ky dyshek mund të transformohet në palestër, mund të transformohet në një theks boksi. Juli, po. Po dëroni? Okej? Sonja dhe zotrin, dhe me një lëvizje, kthehet përsëri në dyshek. Por mrekullia nuk është kjo. Mrekullia nuk është kjo, të dashur teleshikues, por vetëm 3000 euro. Në këtë dyshek, nuk flën një njeri. Në këtë dyshek, flën dy vetë. Erman? Albano? Jo nuk mundem. Jo së gjithë nuk mundem. Por vetëm 3000 euro. Këtë dyshek, në këtë dyshek. Blini! Në këtë dyshek. Urdhoni, urdhoni, urdhoni quna. Strime? Koke këm, koke këm! Mund të flën edhe 4 vetë! Ja, kështë. Por, si do ishte jeta juaj, në qofë se në këtë dyshek, do të flinin 6 vetë. 6 vetë. Po, po, hajtë, hajtë, hajtë! 6 vetë të dashur të leqikues! Prit, prit, këtu, këtu! Këtu, këtu! 6 pizë që ka nërë nga nërë! 6 tese! Për vetëm 3000 euro! Po sigur në këtë dyshek të flinin 8 vetë! 8 vetë! Dhe, pasi jeta juaj është relaksuar dhe tese t'i keni vendosur në gjumë, mund të flinin e hatë në dyshekun tuaj të preferuar! Atere, atere, qëndroni aty ku jeni, qëndroni aty ku jeni. Atere, është tri u gjendë, gjendë. Po, jo, jo, gjeni mos u shtrit, ljusë. Ky është realisht i dyshek ma qi. Qetësi, djema, qetësi, djema. Qetësi, djema, djema, qetësi. Qetësi, Juli. Juli, më dëgjoni me vëmendje. I ulim dritat, i ulim dritat. I ulim dritat. Shumë flok, mo. I ulim dritat. Besoj që jeni shumë komod. Ja, duroni dhe pak se do e mbyllim. Më lejoni t'ju tregoj një prau. O Turi! O Turi! Na ishte një... O Turi! Po! Na falë se nga ka nartë dy quna daje në moment fundit, urdhëroni ju lutem. Okej. Okay. Asë nga reja të mërkete, hëndë të mërkët. A mirë jeni, Erman? Jo! A, të kanë qështë të prallëm. Jo, mërkët! Mirë, qovëni, qovëni, ishte të shekë fantastik. Falim dhe i zonë, Zotri. Mund të mbaj dhje bera. Hajde, hajde. E regullojmë skena. O Turi, ha? O Turi, po. Sot ka ndodhur diçka fantastike të kënumë. Qëpare ka ndodhur? Marrum të dy qunat këtu, po? Dhe këtë djali me të kushëm thot mu, a marrë me në mu të semaforin. Mirë, e rëndësish për është që keni respektuar semaforin të tyrë. Atere, atere. Shiko, regullojnë ato. Ja, regullojnë të mirë. Albano, Juli dhe Ermal, ju lutëm dini pa nga skena. Po shumë mirë, regullet që këto t'i gjendë. Jo, jo, jo. Ju lutëm dini pa nga skena. Po, mua mila ato, mo. Po, po, po. Gjenti, ka ardhur koa të bësh biznes. Sa të regullet pak shpi? Po. Ka ardhur koa të bësh biznes. Biznes? Kja apur një lokal në mes të Tiranës. Okej. Mund të mështim shyreke. Po, ja sa të marroj këto bloqet e betonit. Po, është një lokal simpatik, me muzik live. Po. Ti e pronari. Unë. Është dita e parë, sot hapet lokali. Më sakt është mbrëmja e parë që organizon. është një lokal, publikut ka ardhur, njerëzit janë plot. Tregojni që ka ardhur publik të lokali, gjendë, që sara njerëz ka ardhur. 50 lekë për pjohë. 7 kamarier, 12 dizinier,
Lokal fantastik, tani duhet ftosh një këngëtar ose këngëtare dhe të bësh një parti të lezetshëm. I lumshin këmbët, hamët, hamët. Mirë se keni ardhur. Birrat janë ftohta, pijet janë nxehta, picat janë ngrohta, picerinë kanë ndez. Faleminderit që jeni këtu. Për t'ju bo qefin, ju kam sjell një këngëtare fantastike të muzikës live. Një këngëtare mesme e muzikës madhe. Një këngëtare madhe e muzikës mesme, Shqipërisë mesme. Zonë e zotrinë, kam derin. Arktohuni, knaqhuni. Sa e mirë. Valbona Nema! Valbona! Sala është plot, publiku ardh, sa e ke pasarin? Si më pasarin. Na fiku derin. Valbona Nema! Valbona! Picha, duash pijen e pare kënë nga lokali, si edhe një ujtë gazuar, Valbonës! Asaj mirë që, aqa mrekullie. Mi mroma! Urojmë t'ja ka lehmë shumë mirë të bashkë sonde, e di që muzika populore është taban, edhe do kërcem dhe këndojmë të gjithë bashkë. Vazhdojmë? Si më sojo karoqe dili. Albano, vetëm lapët bëj muzikë të vërtet. Na falë, Albano. Hamon. O pisa. Qa kemo? Qa bënimo, vla? O babale. Pra ndaj bjerëm këngën ato shpit me stirarës e gjem këngë tirarës e mo. Jene të rezinimo, pra ndaj keni atë që nga vlojë e gjem këngë tirarës e me stirarës. O pisa. O është Valbona Mema, mor sotri. O në s'ka qëmë Valbona Michael Jackson Mema, dhe fundi me kohë. Po të një. Qa ndo këmë me karota se lavë namë, o. O gote. E civilizohë një paka të rëbatë, në të motja. Me karota akona. A dëngë. Dëngë beti të në tja. O, korbë. Qa do, morbë? Po vine që nga tema dhe mlorë, të mësëm që civilizojni, mo, motra. Po qa është kjo ma betë, nga gjami karotës do nga shorës t'i njeme. Nga gjemë. Nga gjami lambo, to bisha. Ik, ik, ik. Valbona, të lutëm më falë, është kjo vlonjati këtu si për më hëngri shpirtin. Të lutëm, Valbona Mema. Pini, pini. Na falë, Valbona. Laje, laje, pisi rosa. Laj, laj, pisi rosa. Juli, qef, qef, na të dit që punosh njerë në vit. Sa me nëzë, grintin e gota. Laj, laj, pisi rosa. Laj, laj, pisi rosa. Sa me nëzë, grintin e gota. O, Rosa! Pa ka dalve, ej, se e nga dhe shkodron të vjetër të ashti. A ka mundësi... Dy shkodrane dhe një nashke. Mys, mys, ha. Mos ma prish punën e lokalit, mys. Dy shkodrane. Kaq po them. Valbon, është ky shkodrani i cepit, ma tan, të lutem. Dy shkodrane, një nashke ose një nashke, dy shkodrane, si thua. Një bebe se e bëj falë. Okej, okay. Falas. Ah, fala. Ma ku i ke kujdes nashke, ne? Mys, Jugoslave. I kushkërte na blonin. I kushkërte na blonin. Ja bonë qipin janit, ja bonë qipin janit, jari nanit. Aj, vojnë nga shmona, që gjej do këngë kush kërce Napoloni? Po Napoloni, kush dhe kërce, a sti dhe kërce Napoloni? Po që gjej do pjeti e retorike në këngë, o korbë? Qa do? A që tuti, a tuti. Qa do? Qa do? Ore, po do dorin këndoni këngë, këndoni variantin original të pakte, minacona e qumi, këndoni variantin original, o babale. E kënë qua variant original, dhe të këngës kur kërcen Napoloni. Po më duke si kur e vona Rafaja për fiku, të mutove. Ja, ja, ta the mund, kush është variant original i Napoloni. E është spiku në brigje dhe vlorë, vo ti, kanë dautorë. Po këse puriti mua kur flasë. O si fojnë ashtu mërti, zotri, të shizë është këntarë. Ore, majmë, të kapëshoj me qafot në gjithë të vlorë, të babale. A ma shi tik pika, e. Qa do mo? Mos fojnë ku flasë. Dhe gjoj variantin tani që ta këndosh atje pastaj. More vesh. E kush kërce Napoleonin? E kush kërce Napoleonin? O nusja me gjithë bishën! Se që do mu? Bisho, bisho, suni babi! Ka lërë më buri. E më këndoni më se në latë shumit pa gjumë. Po ku ke smi më ti e beqarë më va? Po le mos të kem jam beca për tre. E ke gjuar të sprejen, kur të flasin e shumë është që të thonë ju, për vlonjatët e kanë shpikur, se njësa për 20 tili pisha. Na lërë të lutëm. Gandaj, more veshtë, mora gëndoma aty, se të griva. Na lërë të shpikur. Blejmë shpi në Tiran, e të gjemë këtë Tiran, se në Tiran.
Çfarë do të bëjmë sot tash? Po bëni me ifa api bë. Haj, Valbona, Valbona, të kërkoj shumë falje. Të kam zemër. Ju lutem, sa do na rrisësh pazarin për këto që ndodhen? T'lutem, a se nuk kemi ç'bëjmë. Jan komshin sipër. Atë sa i mirë. Valbona mia. Onë shkimo i gose, që borit e shpia. Onë shkimo i gose, që borit e shpia. Po lene mëj vajzen me dalë, po që ke rrë i shpitho. Që ke mërë mëzë? Ajo thash një nashke. Që ke mërë mëzë, o mëzë? Po që mëzë, mëj, kak pa poezi lene vajzen me në shpit. Nashke, mëj. Va, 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 va. O ti shlasi, jetë në gëtë. Tana! O ne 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 do lazim, ne do lazim u mojzna. Ça do mëni, zonë, na lëmë më duhet. Na lëmë po ç'a shkodranë kjo më valla. Na lër të lutem. Mirë, merr atë këngën. Kara i fila që ka shkodra. Na lëm. Mbaj. U bona, të lutem, Valbona. Kokë mashalla. Më fal. Foto brenda, o mys, foto brenda thash. Na fal, të lutem, na fal. Jan komshin të ndyr, janë të qelbur. Më presin dritat, më mbyllin, ç'i nuk më bëjnë. Sot vlet bëj biznes. Valbona mema. 1 2 3. O Simone, o Simone, o Simone ga. Gji! Yalla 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 yalla. Evo çake, çake. O kuni, o kandauto, çake ore. Ça do mor? Ça do unë? Po ça doja të flet ore. Ça do më, kush thirri më bur? Po e foli. Po kush je ti mama? Ajo foli, Osman, Osman, ha, çado. Po kush je ti mama? Kush jam unë? O, smarja, ku ti je atë gjëja? Po, ça kishe? Nuk ka gjë ajo, më shkënga, më të lutem shumë për zotrin. E, po çike i do këmbë emrin tim. Po do një lek për të delegatorin, na vini edhe apo ta gatshin e çaftë gjithë kanonin. Po, mos po bëj të thras policin, ha? Çado, mos po bëj të thras. Osman. Hajde rri me mu. Ja se erda. Hajde se na mytën ta. Unë nuk pjetë në polici birazer. Mua më galen skafi në mes të detit. E kam gjerë vetë në nopë. Aty, nanë. E mëna bëka. Këng, laj, laj, si rosa. Që jo këng, laj, laj, si rosa. Ku laj, rosa, të ngët mosh, jam më në këtë. Ku laj, rosa. Rosa, rronë, fushë, korqë. Veta mame gjera që laj në detë. Laj e laj si i peshka qëni. Laj e laj si i peshka qëni. E hë, unë dojnë më stoje. O, smën. Hajde, ja erdha, erdha. Kja sta pola atje di. Të këtoj shumë falje, janë të paftyrë. Më kanë të shmëndur. Ato më linje ratju, oh! Ato më linje ratju. Valbo, të lutëm. Të dashur klienta na falni, na kanë ndodhur një incident. Valbona mema, Valbona mema. Skuadra e Tironë, 17 në tori. Skuadra e Tironë, 17 në tori. Vitorenë që tori, ku përna e mori. E duam partizani. E duam partizani. Unë jam e Vlorën, por e duam partizani. Unë jam e Vlorën, po e duam dhe partizani. Unë jam e Vlorën, po e duam dhe partizani. Unë jam e partizani. Ma kiri si e tua, do marrë telefon policin. E! Kuk si! Jo atë regoj qefin unë. Devina! Alo! Policia! Mi më brëma! Jam pronari një lokali me muzik live dhe po më shqetsojnë shumë të komshit si për. Dhe i në 12 natës nuk më lëm farë të luaj muzik që shkymoa pe të lutëm shumë. Më shqetsojnë shumë komshit. Po, jam lokali ka ditë parë. Hajde të lutëm. Ta shikosht i Valbona, ta shqevën. Erman, edhe policët marin vesh nga muzika. Homo ja! Mirë se erdhe. Lale, që kje këshu? Unë jam lokal me muzik live. Këto kom shqip, në pesdisin, mërë vla. Në përtasin dhe i 12 natës. Valaj, Lale, kom 20 vjetë policë. Era para që një gjëj lokali që në ankohet për banorin. Gjithë më banorin ankohet për lokalin. Më qmenë në punë. Një rast i rralë. Në kardë Valbona me më live. Valaj! Bona. Po homi, bone. Po homi. Sa një që ke bomi, bone. Unë vdes për ty. Me thonë të jetën. Kusht ta prishit të rëzinë të e? Ha? Ta pra? A i shkodrani ma të dronjati. Ne, ne. Astu të. Astu! Urdo. Kusht ja prishit të rëzinë, bone, se? Ta falj. Ha? Ta falj. Ska problem. Një gjuha!
Për çka kuani çon me stata, na lagë valla, po fola ndër. Na bën kështu. Lele. Ha. Po të bëj qull, edhe të vaj me stakapunto. Po gjuaj sa duash, e sa ke mjeshtrin në kurit, po gjuaj, s'ka problem, gjuaj. Po me i pjastër për shkakun, me i drejtu kët llapën, e ke provu ti? Mos i fol më. Ë? Mos i fol. Okej, na fal xhaxhi, na fal. Ashtu. Ashtu se, a kupto, do më nxjerr lekë shkopit. Të hajë s'na gjën gjën e vlonjave, gjuaj sa duash. Bona. A mu në e kënoj i kongë? Në e kënoj shpirë? Ma kënoj kongën? O palavesh e vogël? Valbona mima! Ullë, ullë zoti polici! O palavesh i vogël, o palavesh i vogël, o palavesh e ashi të lideshe, palavesh e Bona, fa! Më fajnë, o? Më fajnë. A kam shumë pukër e këno? Më thonë drejtë, mo. A kam si eni i kong nga Korça? Që në nga Korça e ti? Pa, shiko. Ne të rronë si ena. Pa, për të erdhë, kemi erdhë, kemi në dhjetë, nga Korça kemi si. E, për bretë, të kemi që me babanë dhe mamanë, e të kemi erdhë. U be, më bre Tiranës, kemi arë që më 2010-ën kemi arë. Po këtë, unë ta një po mërë vesh. Ama, me Tironi jena, atë po. Po mërë vesh, një Korçar, një Shkodranë, një Vlojanë. Që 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 kemi këtë zotë në shpisë, kur i thojnë nga Tirona? Jo, unë nga Shëngjini jam, po, nga që të më qëtë. Nga që të më qëtë pipa në të topa. Mirë, shumë mirë. Zonja dhe zotrin, Balbona Mema, një duat të rëkjume në fort. Se një të këntare dhe më të mirë atë shqipë në të mesme. Bravo. Ha, vlaj, ha. Desha të fejnë një gjë për gjithë si parë të do që ndodhen. Nuk karën si e nga Vlora, nuk karën si e nga Shkodra, nuk karën si e nga Tirana, nga Përmeti, që anë të orën. Cika që Vlora është me mirë atë gjitha. Zonja dhe zotrin, kumbin të det, apartamentin të det, pas, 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 p